teksa Arago Xhamal duhet të ndroj atletet. Ja, dhe njerë goli. Në tret pas shënimit të Ilir Blakçorit. Parë sulmuesin me Vlan Zeka. Kur Blakçori ka lënë dylitar. Kur Ilir Blakçori dha këtë goditit e përfasishme, që për pak doli jashtë portës. Me vijem të pjesës së parë, asë njëma... Blakçori shkoni sa i shpejt, është mjaft i freskët. Blakçori fantastik kalimi, pason për Elisa. Nga pjesës së dytë, Llapianët kaluan me përsi për herë të parë përmes Ilir Blakçorit.